Për të gjithë ata që po kërkojnë një opsion apartamenti 3+1 për blerje në zonën e Vollgës dhe me hapësira shumë mirë të organizuara, ky është rasti për të mos u humbur. Jemi në katën e dytë të një pallati të ri me ashensor. Apartamenti disponon sipërfaqe totale 110 metra katror ose 102 metra të brendshme në certifikat pronësie. Shitet siç është në video dhe çmimi i shitjes është 185.000 euro, pak i diskutueshëm. Për gjithë ju që po kërkoni pikërisht këtë pronë në këtë zonë, ju ftoj të më kontaktoni në numrin që keni tek profili për ta parë nga afër dhe pse jo ta bëni tuajën këtë pronë. Ju mirëpres.